Ishin vetëm 700 metra rrugë linare, por për vitesh segmenti nga vendi quajtur Sharra në Fjell deri tek Thesa e Grecallisë ishte bërë thuajse i pakalueshëm. Banorët tonë se ndërhyra i kanë dhuruar imazhin lagjes në rrugën Mujo Ulqinaku, ku rikonstruksioni përfshiu dhe sistemimin e fasadave dhe gjilpërimin e zonës. Unë si qytetar ecë i sigurt në rrugën time, edhe kur jam i shoqëruar me nipin tim. Me biçikleta i ka rrugën e tij, kursin e tij dhe unë jam me mendje të mbledhur që ky fëmijë nuk aksidentohet. Të gjithë njerëzit në Dark e filmojnë, e u dërgojnë fëmijëve ku i kanë. Jo, si ka qenë, skrasohet me këtë sotshme. Është e sistemuar, pallatet kanë lezet, janë lyer nga jashtë. Është bërë diçka e bukur. Është punuar, siç ka qenë që ishe shumë mizeri, tani është shumë mirë. Inshallah, marrëdhënë kjo rruga tjetër këtë. Rikonstruksioni i rrugës pranë së cilës ndodhet dhe shkolla Jakov Xhoxha u bë me fondin 246 milion lekë të vjetra, investimi i fondit të zhvillimit të rajoneve. Në rrugë është lënë dhe një kursie posaçme për biçikleta.